Kam pranë sinqë, sot e kam përbohë Kleo Fina. Fajnë betur sot e këne si e një. Mirë se jelë. Mirë si e gjitha dhe fajnë dhe të këtesën. Fillemisht shtë për gjithë ata që nuk e njojnë Kleo Fina, për dhe lësa të jetën dhe vepra në Fransë, pikresh në Marseille, kush është Kleo Fina? Ku e tu përpora, ku jetën tash, paka shumë se mini biografia është për gjithë shikuzet. Unë këm jetu në Kosovë 5 vjetë, gjatë tutës kena shku me familjen me jetë në Fransë. Edhe atje kalim dëshira edhe me fillu me aktrimin, se është Fransa është një vend që don artin, edhe besoj ma ka transmitu edhe atë dashurinë e artit edhe mu. Tash je tu studiu për aktrim, ke studiu për aktrim. Edhe kush është personi por që e ka po të ti që ti ki talent për atë për me aktru? Në fakt, personi por është Bobi. Që se vogël kom fillu me imitu personat familjës ose personat që kom po në televizor edhe e ka vrejtë se kom qef shumë me u mirë me aktrimin. Edhe vetë ka linda jo dëshira kur kom po aktore në televizor edhe është shumë punë interesante. Se në edhe kena vetëm një jetë edhe kom qef ashtë shumë punë me bënë gjatë kësa jetë. E aktrimi mundet me përbledhë krejtë këtë punë, dhe më thëmë është më bënë doktor, avokate, gjithë shka ku t'i aktore. I aktore, ke studiu, tashme ke lutën në për disa seriola shumë t'njoftën që janë e Marseille, filma ndryshëm. Të regam për vështërsi që i ke posë dheri se ke arritë këtë? Vështërsit? A ke posë në dimez, prej francezve, prej familjes? Normal në këtë botën e artë të shumë fështirë me hynë, si do mas kur je personi huaj në atë vend, edhe une kum pasë në bështetin e familjes, si pikë e parë, edhe normal du të me pasë shumë vetë besim kur donë me hynë këtë botë, edhe besoj që unë shtë vetëm fillimi, edhe kum me vazhdu me lujtë filma në Fransë, edhe në ashtë të më në shku edhe deri në Amerikë. Kush ka qena i personi por që ty e ka po talentin tënë edhe t'ka ofru për me lujt një film, një serial? Në fakt, vitin e kalun e kom fitu një konkurs bukurijem që është përgjë me din si tiret, është fotogjeni, një konkurs fotogjeni, edhe aty është konë një direktore e castingave për audicionin. Edhe aja më ka po atë dhe më ka kontaktu për me kalun një audicion. E kom kalu atë audicionet dhe audicionin e parë realizatorë ka desh me taku 3 vajza prej 100 për me pas rolin edhe fitova unë e rolin edhe jem gëzu shumë se normal kur e ke një ëndër edhe realizuat ma në fund gëzohesh. Po du me ditë aja momenti kur ti e ke po që të kam ftu për me lujt me një film ose të kam pranu, qaj momenti, që shendi? Një më ndi ekstremia sa nuk më ka besu që për realizohet. Edhe kom thonë që ma në fund mundën më realizu andra që e ki pej fmi. Qëfar filma ke shiku si e vogël? Qëka e fokusu mas shumë dhe cilë filma? Nuk e di. Këtlojnë për shtypje ti. Nuk e di pse filmat dramatik, ku është në lidi të shka që të mërzit shumë, ose horrorë më kanë pëllqy që të mund që se e vogël, edhe në ata filma kom qef edhe me lujtë. Filmi parë që e ke lujti, cili ka qenë edhe so e ke poshtë vështire ose të letë, pasër është ka qenë edhe hera parë që ke lujti me një film. Të rekomi pak të backstage-at, njëra e skenore që ti e ke ledzu, so të kam përqy këto, so e ke mirë pritë? Filmi parë ku kam lujti në, në fakt realizatori vetëm i ka po disa video të audicionat që kom kalu, për me më pranu mu si rolla dhe asë më ka desh me më po qëtu live për me vendosë që unë e ka me pas rollin. Edhe rolli unë konë se unë jam flashback i personajit që është principal, me thonë kresor, po. Edhe në atë moment e kom marrë si vështësi se
në fakt ajo aktoria kryesore është gruaja vet. Edhe thash ku ka gjetë kë ngjashmëri me mua se unë më lut ata si të vogël. Edhe kam thënë është hera e parë që kam u kongjim edhe duhet më dhon maksimumin për më dhoni më shumë mirë se edhe mundet me tjetër në film tjetër. Kom u kanë gjimet janë kanë jashtë dhe karoshi gjatë 3 ditëve. Edhe gjatë 3 ditëve u duf kë më nai jashtë me shi. Edhe nuk kum thon asnjë herë për mbjaftoft ose u bën u lodha prej 6 mëngjesit deri në 8 në naktrim. Mos jam të xhirimit, cili ka qenë xhirimi më i gjatë që ti ke qenë pjesë e sona. Co ka zot xhirimi më i gjatë që ti ke luajtur deri sot? Xhirimi më i gjatë u kon nuk e di sa ditë sakt, po gati një muaj më thon. Edhe u kon këy fundit, ala nuk ka dalë në televizor, kam e dalë me 3 shtator në Francë. Më ka pëlqyer tepër se kena kriju një lidhje si familje me realizatorin, me aktorin ndryshëm edhe ka pas aktor që unë e që se vogël i kësui në filmat ndryshëm edhe më gëzu tepër që tash muj edhe unë më konë ofertin dhe gjatë një filmi edhe të më kësyrë në bas një ekrani. Cilë janë ata emra që i njofin edhe publiku? Në Francë në fakt njifin, është Ariel Mali. Është vllavi një aktor shumë të madh në Francë që ka filluar edhe në Hollywood me lut. Edhe Marion Cotillard, që është edhe një aktor shumë e njohur edhe në Hollywood tash. Për pas filmit ke luftuar me disa seriale. Po. Ndryshimi mes filmit edhe serialit për ty? Në fakt, edhe nëse më jepet mundësia me luajtur një serial, nuk e di, kam më pranuar se në serial mundesh më kategorizu shumë shpejt edhe me të njoft është publiku si ta thënë, gati ta thënë emrin që e kinë në seriale, jo emrin që e kinë me të vërtet. Se mendojnë gati që ti e jeshe e person, po seriale nuk më pëlqejnë edhe shumë, më shumë pëlqejnë filmat. Në seriale do më thënë kam pranu vetëm rola shumë të vogla, ku kom pas 3-4 minuta, kom pas disa fjallë, nuk o që e kanë me majtë men publiku si që a jemi edhe e kam e mbetë shumë vite në qatë serial. Cilë është roli ma i fështirë që ti e ke lujtë ose është për ty me lujtë, nëse të ofrohet? Në të ardhmen? Po, apo? Ose që e ke lujtë, cilë ka qenë roli ma i fështirë që ti? Ky filmi të fundit që kam e dojnë me 3 shtator, është në fakt gjatë gati këtë pjesën e filmit, jena duhet me lujtë vetëm flashback, me thonë që shina konë kërina konë gjalla. Edhe shumë momente u deshtë me transmituat nostalgjin, së ku me ndje që kina me vdek edhe ina konë tri shorë që gjithë këtë filmit. Edhe besoj se që është për momentin amo rol të fështirë, mund me thonë që është taj roli ku duhet me transmitu shumë emocionet e spektatori, së ku këto filmat së përtham se kam qefë edhe unë me lujtë dhe në drama. Pre ke këtyne dhe gjerime dhe takime ndryshme me regjisur ndryshme, qka ke mësu të si Kleofina? Qa ke mësu? Përvoj, modhe? Si Kleofina ke mësu mos më anku asë një herë në gjerime dhe nëse duesh pritjet ka dhe nësa ndrojnë sekuensat edhe me mbetë të tjeshtë në gjitha moment. Cila është fjolla që ti e urejnë mas shumët? Përgjësia po përgjësia? Përgjësi. Smuj. Ajo fjole nuk mund dhe nuk më pëlqen. Dhe me thonë gjithë më një prioritet për me bo diqka. Përveç aktrimit, mirësh edhe me modelizëm. Po. Kur ke fillu me modelizëm? Me modelizëm kom fillu që një vjetë, kur e fitova atë konkursin e fotogjenisë në Francë. Më kam 2800 vajza edhe kom fitu vendin e parë. Edhe unë kanë moment shumë emocionus për mu se nuk e di, ka pas shumë konkurencë të madhe kur nuk e kësha besu se unë e kanë marrë vendin e parë. Edhe ajo eksperiencë më ka rritë shumë si Kleofina, më ka bon me besu shumë vetë vetën edhe me besu që mund është me rritë gjitha se në jetë nëse e banë për një me. Qështë kam pritë për dirësa e dinë që ti e shqiptore, vjen nga Kosova, nga Gjakova, kanë këshyrë me njësi ndryshë apo? Jo, nuk besoj se kanë. Êshtë pak një noti, për dirësa të jepi vendit Kosovës edhe shkojnë me në rëmbjë një qmim në kërisë atje. Kjo e bjën që kena shumë femnat bukra këtu. Falim dhe. Nuk e disë
nuk është se më kanë këshirë me një nati, nuk me thonë ashtu se jenë bo si familja jeme, ajo, me qëtë agjensi ku kanë fitu. Besoj që ma shumë kanë po si nati vajzet, franqeze që nuk kanë mujtë me fitu në vend të tënve, se aty ka pas juria, ka s'gjithë vetë, se unë kom e fitu e kanë ditë si jam shqiptarë, se gjithë herë e thamë, dhe nga e me jam Kleofina gjithë mund pyrit për i kohet, është kjo emër, edhe së di, s'ka pas në një natë, nësaj. Me kënë ke punu prej fotografave? Në Francë kom punu me shumë fotografat një orë, që janë Florian Saez, është një fotograf shumë një orë në Paris, edhe kom punu me shumë, me të vërtetë shumë fotografa në Francë, sa që së mërë mi përmenë krejt. E gjdo, unë konë shumë interesantë se gjdo fotografe ka atë synin e vetë dhe kom me nëzërë në foto në njërë ndryshë këtë personalitetin tëmë edhe kom ujtë me vrejtë se shushë është ndryshë të të pini fotografe një tjetë. Këtu me ditë, a ma mirë një është para aparatet fotografik apo të filmet? Para të filmet, përsoj që është dyshkarë se më petë qenë shumë me aktru, edhe pse edhe para një objektiv fotografik normal, më pëlqen se është vetëm një imazh e fiksuar edhe ki me nxjerr atë emocionin në çatë një foto, po më pëlqen më shumë me pas sa të kohën teme më konë video dhe më mujtë taman me shprej para publikut që shka ki më bëna vetës edhe përsa ta më pëlqen aktrimim shumë më shumë se modelizmi. Me modelizm, këto është me hi me një agjencian që me vazhdu modelizmin, apo veç që thjesht kusht të ofronë? Më kanë kontaktu disa agjencia në Paris, jam në kontrat me dy për momentalisht që janë në Francë, dhe më thonë në agjencia në Francë edhe një është internacional. Por, se di, nuk e di a kom e mujtë me vazhdu edhe pse më ka pru shumë kjo eksperiencë e modelizmit, që mundet me ndimu se edhe afrohet me aktrimin. Po, së besoj që kom e vazhdu me modelizmit. Aje e knoqën gjithmonë mas gjerimeve, kur t'i bënë? Aje e lumë tërë, që e ke përfundu punën njerë? E kështëlem shumë aqë sa kur përfundan unë njëme më zitme, në fakt. Du hala me këtru edhe nuk kom qëtë kur përfundan skena dhe dush me këtë në shpe dhe kam baru. A të kanë duhet dhe me letëzu një skenor edhe në fund mës me pëlqy? Po, nuk ka shumë. Qatë ka pëlqy? Ka pas disa skena që nuk e kom di hala vetën gashme me aktru. Edhe t'jesht s'kom pranu. Qfar skena kanë qenë atë? Skena pak të të zhveqra dhe normal. Edhe jam shumë mëre besoj me fillu direkt me bo filma që janë shumë të shtirë me aktru edhe për aktuar shumë doja. Kështu që preferojnë me nejtë në to filma t'jesht ku aktruojnë gjane t'jesht, e ku kima shumë me t'rigu emocione dhe që... Nëse kini oferë, të është mi prej flakë zarë, e kështë bo për me lojt një rajtë? Po. Me plët bindja, veç për e thë po? Me plët bindje, po. Nëse normal është javlen filmi, jo vetëm një 2 minuta e shojnë që s'kom plokë edhe të sëndaj. Cëli kështë me qenë aktore që me një film t'i e kështë posë doshër? Kështë kështë posë qëfë me? Në qenë i doshërë gjatë një film? Zdi, a kemë ndu në herë ma herët, po që përta bëjë këtë pyti. Ryan Gosling ose Adrian Brody, janë dy aktorë që nuk jam e të vërtit edhe është bukur, po kanë shumë tërhekin imajën edhe video kër i këshyrë, për një menë të regojnë shumë, që të thonë, janë shumë karizmatik. A ke lujtë në herë me një rol të moshkullit? Jo. A kështë lujtë? Po, se jo. Qështë me ndonë që shë vetën ti me lujtë një rol të moshkullit? Shusha vetën shumë rebel. Kështu dhe pistolere dhe shka shumë gangster. Mirë, planet ua në tardën. Po. Qa ka me bo Kleofina? E dina që une e kom po dhe në Instagram që ki talent edhe me këndu. Po du me ditë për përës aktrimit, modelizm. A ke me bo në ikon, ke morë me diqka? Jënë bo shumë gëngëtar.
nuk i di, nashta me bota është një kanë në këtë moment mui bu bëjë tepërt. Ama më pëlqen shumë gjithë shka lidhje muzikën, unë edhe me ditë me piktu isha bo piktore pësaj. E shofë si pëlqen zoni jem disa personave dhe o shumë shtje me gjyku vejden, me ditë a kem talent për diçka. Besoj që kisha mujtë edhe me këtë nu, ama nuk është diçka se e kisha bon si në rëndë parë. Besoj se ma shumë kam u koncentru në këtërim edhe me arritë në qëtanë se e du, që si jam fëmi. A ke pos në një moment gjatë rolit je konë të qojtë edhe për një moment du është me kone e busqesh? Në fakt nuk e kom pos si drejtim të realizatorit se duhet me kojtë edhe u kom pos me kojtë edhe ndërprejnë atë sekuensën edhe mërdë me kjesh direkt me lotë në si alo kështu të... A më nëshë me kojtë qëtash? Jo, duhesh me hilë në të... Në të putë? Në konteksti, normal të ashtë në shumë mjëpë se me kojtë. Okej, ti jetë për momentin një pushime Kosovë, qa për të vëllqenë Kosovë atashme, ose qëtë? Në Kosovë, unë e kom një lidhje shumë të fort në Kosovën, edhe pëse... Që bjene rënë ka një mujë dë, të pëlqenë. Më pëlqenë shumë. Faktikisht, babi janë më ka dhënë besa këtë dashurinë për Kosovën se vina shumë shpesh këto dhe nuk ka dëshna me humë gjuën. Edhe më pëlqenë se mina vetë vetja në Kosovë. Unë e mujë më konë në komplet vetë vetja vetë në Kosovë besaj. Momenti parë kërë të thejë është Marsejtë, që keme bo? Fakultet. Fakultet, me vazhdu. Kom me vazhdu, po master marketingut dhe paralelisht aktrimin normal. Për fund, po? Qysh është filmat e Kosovës që bohen, së di sa i ke shiku, cilë është dalimi mes filmave të Kosovës, tu e di që ata kanë bagi karierë të modhe, si sa i përket filmave? Nuk e di. Besoj që ka Kosova shumë me hecë alo për para me lidhin me artin edhe me filmat. Besoj që kina dhe me hecë shumë për para në të ardhmen, ama normal nuk e kanë halo atë stilin e veçantë. Besoj, si e ka për shumë Franca, po kësë që kanë fillu dhe nështë edhe shumë maheret me umjet me artë. Po më ka disa filmat që më pëlqejnë, nuk e di, cëllin mui me cejka, ma nuk këshyri shumë filma asë franqez, asë qitarë ma shumë Amerikan, kështë që janë. Një pytje për fund, kështë të da bëj, nëse jetë ajo të kishë mu filmu, kush kishë me qenë personi që të kishë lujtë rolin ta? Nuk e di, kur të bona one shumë vjetët të letë kanë më konë aktore të momentit, ose po besoj një femen shumë e thjeshtë, që do në artin shumë, në përgjithësi, edhe më dokë fizikisht normal si une, për më dokë se po folit filmit për të filmen, po nuk e di për cilën aktorët momentit po më nënë, apo... Për gjusi edhe mos me qenë aktorë. Një personit tjeshtë shumë. Personit tjeshtë. Une po të falenderoj shumë. Falenderoj t'juve. Që është hira porë që bën intervjistë me në televizion shqiptore dhe kena kënaqësinë se një kofë me lobin që e pjesë e emisionit tonë. Në dhe është kënaqësia jam një që bëna intervjistën e parë me një stenishin dhe për një kofë me lobin. Për fund, unë e përmund me të përshëndet ty dhe gjithë ata që kemë bashkëmëneve këto minuta dhe kanë mujtë me po shumë video, shumë fotosesionet tuat. Kështë që për fund, unë e përmund gjuhën franqezë dhe timi përshëndet gjithë shikusë. Okej, merci beaucoup d'avoir regardé.